Kryebashkiaku në Lezhës Pierin Dreu në një deklaratë për mediat pas daljes nga SPAK. Dëm ekonomik, ka një problem procedure ku Partia Demokratike Lezhës nuk është dakord që t'i bëjmë tërdoar njerëz dhe t'i shpëtojmë jetën siç ka ndodhur përpara. Jemi në proces. Dha shpjegimet e mia do jap prap. Me çfarë cilësie ishit? Me shoqëroshet nga avokati. Po me cilësinë e personit nën hetim. Nën hetim. Po me natyrën penale zotin drejt. Vepra penale shpëtimi i detyrës. Kështu që tash është kallëzim politik, por që nuk ka të bëjë fare me efekte as korrupsioni, as shkelje e barazisë, të ndër asnjë gjë të fare. Përveç se të duket shërbimin në komunitet që kemi bënë edhe kur bëhet trotuar në një zonë që quhet Lagja Gjenio, që është një nga zonat më të rrezikshme në qytetin e Lezhës, të kemi zgjidhur një problem madhor, nuk e ka shku për shtat Partisë Demokratike të Lezhës. Andaj janë aty ku janë, çfarë thonë? Jeni si personin e tim, cili është qëndrimi juaj në lidhje me këtë hetim që po zhvillohet? Jeni si person në hetim, nuk do të thotë se jeni jeni akuzuar, po banaj po. Cili është qëndrimi juaj? Mandati, cilat janë aliditë tuaja për këtë që ligji dhe kanë. Se paraqitën dhënë mandati. Jo, nuk po paraqitën. Jeshtë ju paraqitën. Lutem zotin Dreu, nuk po ju paraqitën. Sepse edhe gazetare e vjetë këtu, mos ka s'ka. Nuk ka lidhje fare me asmelenin e mandatit. Ajo që kam bërë un është detyra në shërbim të komunitetit, dhe nuk kam asnjë lloj diskutimi me këtë. Cili është ndryshimi juaj në lidhje me këtë hetim? Cila është alibia juaj? Automatikisht mandati rrezikohet. Ju nuk e keni përdoruar dot prindërin e gjithë. Na jepni një argument. Ka qenë edhe kjo deklarata, po e dëgjojmë edhe një herë zotin Dreu. Për vete apo për tjerët, kërkon një dëm që është këtu shtetit apo të tjerëve, gjë që nuk ekziston asnjë nga këto elemente. Kaq. Dhe ndërkohë, sipas jush, sa herë të më thrasin, sa herë të më thrasin të jem këtu, sidomos për rastet kur fakti ka lidhje me një shërbim në komunitet, më kanë në çdo orë të ditës të natës sa herë të duan, do vi me dëshirë se jam votues, jam mbështetës publik i kësaj prokurie, i kësaj gjykate, i këtyre, kështu që nuk kam dilema për këtë punë dhe nuk hyj në atë kategorinë e njerëzve që fillojnë të çajm, pse më thirrën, pse më bën. Kan bërë shumë ishim kanë thirrë, ti sharem gjërat dhe këtu do jemi më shumë. Jeni vetëm një person apo edhe tjerë? Mund të pyesni gjykatën. Urdo? Çfarë prisni kolegët tuaj kanë deklaruar që kanë ardhur të takojnë kolegët? Keni dhe ju një tip qendrim? Nuk e kuptova këtë pyetje, më pak nuk e kuptoj këtë. Po njëri nga kipërkthimi shqip, domethënë nuk më shkon shumë për shtat më po. Ka deklaruar që ka ardhur SPAK, se kanë thirrur kolegët e tij dhe ka ardhur për të takuar kolegët dhe un kam marrë se më ka thirrur SPAK. Okej. Ju faleminderit. Më ka thirrur SPAK. Para shikoni, mendoni do ngrirë akuza konkrete ndaj jush? Mbas hetimit? Le ta shohim. Këtu jemi, do ta shohim. Un për vete personalisht nuk e shoh të arsyeshme që mund të ngrenë akuza. Po nëse do ngrenë, do përballemi. Jeni vetëm apo ka me persona të tjerë? Jam vetëm sot, në të tjerët nuk e di, pyesni. E para